Baza e Partisë Socialiste vazhdon të akuzojë kryetarin Edi Rama për manipulim të procesit të zgjedhjes së drejtuesve lokal, një proces që po kryhet në kushtet e eliminimit të më shumë se gjysmës së kandidaturave dhe mos respektimit parimeve bazë të statutit të kësaj partie. Vendet europiane mbështesin perspektivën e sigurt të Shqipërisë në familjen e përbashkët, një mbështetje që u konfirmua sipas kryeministrit Berisha nga shefat e qeverive të disa vendeve në samitin e Dubrovnikut. Ministri i jashtëm Ilir Meta tha se ardhmja e afërt e vendeve të Ballkanit është familja e përbashkët europiane, ndërsa kryeministri kosovar Thaçi u shpreh kundër idesë së Beogradit për shkëmbim territoresh. Ministri i Mbrojtjes Ilir Meta thotë se ushtria shqiptare është në një proces reformimi, kriteri bazë të cilit është krijimi një ushtrie profesioniste si pjesë e NATO-s. Deklaratat e tij u bën në Tropoj në ceremoninë e përurimit të 3 urave Bejli për komunitetin e kësaj zone. Pas 40 vjetësh Gjermania dhe Uruguay takohen sonte në një takim të vlefshëm për vendin e 3 të Kupës së Botës në Afrikën e Jugut. Sfida pritet të jetë e fortë edhe për shkak se disa prej titullarëve ju rikthehen ekipeve të tyre. Njerëz të humbur në TV Klan ktheu pranë familjes së saj në Kukës një 16 vjeçare e cila ishte larguar prej 3 muajsh. Zgjedhja e saj u bë e mundur të kryhej pas sinjaleve të marra mbrëm gjatë emisionit. Shpresa të tjera edhe për shumë të humbur prej vitesh. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi së bashku në edicionin e mbrëmjes në Klan, edicioni orës 19:30, të cilin do ta nisim me zhvillimet politike dhe kryesisht me zhvillimet në kampin roz. Kështu, Baza e Partisë Socialiste vazhdon të akuzojë kryetarin Rama për manipulim të procesit të zgjedhjes së drejtuesve lokal të kësaj partie, një proces që po kryhet në kushtet plota të eliminimit më shumë se gjysmës së kandidaturave të propozuara nga Baza, po dhe mos respektimit të statutit të kësaj partie. Dhe për këtë janë kandidatët për kryetar të Vlorës dhe Pogradecit që akuzojnë direkt kryetarin Rama. Shtohen zërat kundërshtues në Bazën Socialiste pas eliminimit nga gara për krerët e kësaj partie në rrethe të më shumë se gjysmës së kandidaturave që miratoi kryesia e Tiranës. Janë socialistët e Pogradecit dhe ata të Vlorës, njerëz me kontribute në selin roz që prej themelimit të saj, ata të cilët kanë akuzuar kryetarin e PS-së Edi Rama për manipulim të zgjedhjeve dhe shkelje flagrante të statutit. Duke i kujtuar këtij të fundit kauzën 1 vjeçare për transparencë të procesit elektoral të 28 qershorit, kandidatët e Pogradecit të përjashtuar nga kjo garë i kërkojnë Ramës të reflektojnë në lidhje me procesin zgjedhor brenda radhëve të PS-s, pasi sipas tyre, ai po shkel demokracinë e brendshme të partisë, duke eliminuar nga zgjedhjet propozimet e Asamblesë së Bashkisë dhe Komunave të Pogradecit. Në propozimet që kanë të miratuar nga Partisë Socialiste edhe emri nuk është, ashtu si nuk janë dhe 5 emra të tjerë shok të antë propozuar nga Asamblet. Nuk është zbatuar statuti i Partisë Socialiste. Propozimet e miratuara nga kjo kryesi në duken jo normale, këto ngjajnë thjesht emrime dhe jo zgjedhje. Zgjedhja e kandidaturave dhe votimi i tyre është thjesht një fasadë, së bashku me sistemi do të rishikoj pozicionin tim. Ne faktikisht po kërkojmë transparencën e kutive dhe ne pra vetë tonë po na mbylli kutia votimi. Edhe kandidati i Vlorës i propozuar nga Baza Socialiste në këtë qark, Albert Gjondeda, ka akuzuar për mungesë transparence, korrupsion politik dhe ekonomik drejtuesit lokal të kësaj partie si dhe krerët e saj në qendër. Gjondeda ka deklaruar se është hequr nga lista për votim 2 ditë më parë dhe është zëvendësuar me Nejme Gjikën, e cila njihet ndryshe si kunata e kryetarit aktual të Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika. Sipas tij, pazaret politike brenda radhëve të drejtuesve lokal dhe atyre në qendër cënojnë demokracinë e brendshme të PS-s, duke i kthyer në një merkato zgjedhjet për krerët e partisë në këtë qark. Që nga kryetari, antarët e kryesisë më dhënë versione të ndryshme të heqjes sime si kandidat. Unë jam hequr nga njerëz brenda Partisë Socialiste të Vlorë, të cilët janë të molepshëm me një korrupsion të ashpër, politik dhe ekonomik. Dhe skenari i kësaj heqjes është i njëjtë nga skenari që përdoret sigurimi i shtetit në atë kohë. Ky proces që po bëhet sot në Vlorë është një nga proceset më demokratik, ku blihet dhe shitet morali i njerëzve. Ne jemi një parti që kërkojmë transparencë për votat e vjedhura në Berisha dhe nuk kemi të aftë të bëjmë transparencën tonë brenda. Nga ky moment, unë po zgënjej. Pakënaqësia e shkaktuar në bazë vjen pas vendimit të marrë në mbledhjen e së mërkurës ku kryesia e Partisë Socialiste
hoqi nga lista e kandidatëve më shumë se gjysmën e propozimeve të ardhura nga rrethet. Kjo shkaktoi debate në mbledhje duke sjellë dhe një reagim publik të antarit të kryesisë dhe një prej figurave kryesore të Selisë Ben Blushit, si dhe një reagim në radhat e socialistëve në qarqe, të cilët akuzojnë kryetarin Rama se po e shndërron partinë në një oborr personal. Vendet europiane mbështesin perspektivën e sigurt të Shqipërisë në familjen e përbashkët, një mbështetje që sipas kryeministrit Berisha u konfirmua edhe nga shefat e qeverive të disa vendeve pjesëmarrëse në samitin e Dubrovnikut. Kryeministri ilësuar samitin e Dubrovnikut me rëndësi të posaçme për ta, një fakt që qeverive të disa vendeve anëtare të Unionit, të cilët garantojnë procesi etik për rajonin. Tu ishin të pranishëm kryeministri i Francës, i Polonisë, i Slovenisë, i Bullgarisë dhe të tjerë, por këta të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe u shprehen qartë për perspektivën e sigurt europiane të Shqipërisë në mënyrë eksplicite kryeministri i Francës dhe të rajonit në tërësi. Unë mendoj se ky takim ishte shumë i dobishëm sepse këtu shkëmbehen pikpamjet për të gjithë problematikën që ekziston në vende dhe në rajon dhe krijohet një kuptim më i qartë, më i mirë dhe në rajon dhe krijohet një kuptim më i qartë, më i mirë për të gjitha zhvillimet. Pra unë mund të them se ky ishte një summit vërtet shumë i dobishëm dhe si që ndigjuat ju, oratorët shprehen vizionin e tyre tërësisht në mbështetje të perspektivës europiane të Shqipërisë dhe të rajonit. Kryeministri Berisha ju përgjigj interesit të gazetarëve dhe lidhur me bojkotin e samitit nga përfaqësues të qeverisë serbe. Zoti Berisha tha se uron që praktika të tilla të marrin fund shumë shpejt në rajon. Ideali europian duhet të jetë ideal udhëheqës për kombet tona dhe këto nuk pajtohen me mos dialog apo me qëndrime përjashtuese. Në këtë kontekst uroj dhe dëshoj që këto praktika të marrin fund sa më shpejt. Qëndrimi në Dubrovnik në samitin Europa Juglindore përballje me sfidat globale, kryeministri e shfrytëzoi për të takuar personalitete pjesëmarrëse, ndërta kryeministrin kroate Jadranka Kosor, kreun e qeverisë slovene Borut Pahor, sekretarin e përgjithshëm të Partive Popullore Europiane Antonio Lopez, apo dhe eurodeputeten Tanja Fajon, të cilën e falenderoi posaçërisht për kontributin e madh në drejtim të liberalizimit të vizave, Shqipëri Bashkim Evropian. Gjatë qëndrimit të tij në Dubrovnik, kryeministri Berisha u takua sot edhe me zëvendës presidentin e grupit socialist në Parlamentin Evropian, zotin Hans Svoboda. Kryeministri Berisha e falenderoi atë për miratimin e rezolutës së Parlamentit Evropian për Shqipërinë dhe angazhimin e grupit socialist në Parlamentin Evropian për të inkurajuar integrimin evropian të Shqipërisë. Kryeministri Berisha rikonfirmoi vullnetin për të zbatuar rezolutën në bashkëpunim të ngushtë me opozitën e për të përshpejtuar integrimin në BE. E ardhmja e Ballkanit është bashkimi evropian, por liderët e vendeve të rajonit kanë rënë dakord që për realizimin e kësaj ëndre të gjithë popujve të këtij rajoni nevojitet më shumë bashkëpunim rajonal, zgjidhjet konflikteve dhe vazhdimi reformave. Kryeministri i jashtëm Ilir Meta, i cili mori pjesë në punimet e samitit të Dubrovnikut, tha se në agjendën e bashkimit evropian duhet jetë prioritet çështja e integrimit të Ballkanit. E ardhmja e rajonit të Ballkanit perëndimor është bashkimi evropian. Për këtë janë dakord të gjithë liderët e rajonit që në ditën e dytë të samitit të Kroacisë, ku theksuan një zëri se bashkëpunimi rajonal, zgjidhja e konflikteve mes vendeve dhe vazhdimi i reformave janë tre pikat kryesore të realizimit të ëndrrës europiane. Në fjalën e tij në këtë samit, zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Ilir Meta bëri thirrje për zgjidhjen e fërkimeve rajonale mes vendeve të ndryshme të Ballkanit në emër të ëndrrës europiane. Ai bëri thirrje Brukselit që të vendosë integritetin e rajonit Ballkanit si prioritet të lartë të agjendës së tij. Për sa i përket rajonit, Meta tha se Shqipëria po punon në parafrimin e dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, të cilat duhet të shohen nga ardhmja si dy vende të lira. Tirana zyrtare, shtoi ai, po punon dhe në integrimin e serbëve të Kosovës dhe adresimin e sfidave ekonomike. I think that once again it's fundamental that Serbia and Kosovo to work together for the common
European future. Mendoj se është thelbësore që Serbia dhe Kosova të punojnë së bashku për të ardhmen e përbashkët. Shqipëria po punon për këtë çështje, po ecim përpara në marrëdhëniet me Serbinë. Kemi nënshkruar disa marrëveshje në luftën e krimit të organizuar. Ne po bëjmë ç'është e mundur, po investojmë 400.000 euro në Graçanicë, sepse integrimi më i mirë i serbëve në Kosovë nuk ka të bëjë vetëm me problemet e sigurisë. Përveç atyre në Mitrovic ka sfida ekonomike që duhen adresuar. Komuniteti ndërkombëtar duhet të jetë më i kujdesshëm. Më herët në fjalën e tij, kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, deklaroi se shteti i Kosovës do të marrë përgjegjësitë dhe po punon për anëtarësimin e saj në strukturat euroatlantike. Ai deklaroi se me shpalljen e pavarësisë, Kosova konfirmoi vendin e saj në rajon dhe u bëri thirrje dhe vendeve të tjera që ta njohin pavarësinë. Kryeministri kosovar tha se Beogradi duhet pranojë shtetin e ri dhe sa i takon lajmeve dhe ideve për shkëmbim territoresh, Thaçi i cilësoi si ide të këqija. Në një intervistë për agjencinë e lajmeve Reuters, ai theksoi se një hap i tillë mund të ketë pasoja të gjëra negative. Nëse tolerojmë ndryshimin e kufive, atëherë do të ketë një efekt zinxhir dhe pasoja për të rajonin. Pasoja do të ndihen në Maqedoni, Kosovë, Serbi, Maltëzi dhe Bosnjë. Secili vend i rajonit ka Mitrovicën e vet. U shpreh kryeministri i Kosovës. Sipas tij nuk do të ketë kur kthim prapa për Kosovën dhe se integriteti i saj është i pacënueshëm. Kjo është dita e fundit e samitit të Kroacisë, që mblodhi në Dubrovnik lider të Ballkanit dhe Europës. Takimi shërbeu si një forum për dialogun mes politikanëve të rajonit dhe u fokusua kryesisht në integrimin e Europës Lindore në strukturat e Bashkimit Evropian. Presidenti i Republikës ka vlerësuar metodologjinë strikte të ndjekur nga kuvendi në votimin e kandidaturave të dekretuara prej tij për anëtar të gjykatës së lartë dhe tha se kjo mënyrë do të shërbejë si shembull edhe për institucionin e presidentit. Pak ditë pas votimit në parlament të kandidaturave të dekretuara prej tij për anëtar të gjykatës së lartë, presidenti i Republikës Bamir Topi ka vlerësuar procesin. Kreu i shtetit theksoi se metoda e gjykimit të kandidaturave për anëtar të gjykatës së lartë duhet të shërbejë si shembull edhe për institucionin e presidentit. Është një kompetencë e institucionit kuvendit, ja njoh plotësisht autoritetin për atë që çka njeh ligji dhe kushtetuta. Duhet përgëzoj që është rritur ndjeshmëria për të përmirësuar metodologjinë e dëgjimit, të transparencës kandidaturave dhe të vlerësimit. Dhe në saj të përmirësimit të kësaj metodologjie është bërë mundur që 2 kandidatura, të cilat ishin rrëzuar 2 vjet më parë, të rivlerësohen nga kuvendi dhe të marrin votën e kuvendit. Ne duhet të marrim shembull si institucione nga njëri tjetri. Në rast se kuvendi me të drejtë ka rritur rigorozitetin në kontrollin e kandidaturave, kjo vlen dhe për institucionin e presidentit, të vendos kritere shumë më rigoroze për të gjitha kandidaturat dhe propozimet që vijnë nga pushtetet e tjera. Këto deklarata zoti Topi i bëri gjatë një vizite në Theth. Ai mori pjesë në forumin për turizmin e qëndrueshëm në Theth, të organizuar nga Bashkëpunimi Teknik Gjerman, i konceptuar në formën e një kuvendi burrash, ku diskutuan problemet dhe vlerat e turizmit malor. Krahas banorëve të zonës të pranishëm ishin edhe kreu i delegacionit të Komisionit Evropian në Tiranë, ambasadori Lohan, si dhe ambasadori gjerman Boshart. Nuk besoj ta teproj, po është një nga takimet më emocionuese të jetës time. Këto mrekulli duhet ishin zbuluar më parë. Pra një lloj autokritike e bërë sot vlen shumë, jo vetëm për mua, por vlen për të gjithë. Është promocion për të njohur vendin, për të njohur historinë, po për të bërë edhe turizmin. Praktikisht po punohet për këtë zonë. Është një projekt i jashtëzakonshëm për të realizuar bashkëpunimin me Kosovën, me Malin e Zi, për të ndërtuar përgjithësisht rrugën që lidh të gjithë territorin e bjeshkëve të namur. Thethi, një nga perlat e natyrës malore në vend, 2 vitet e fundit kanë ndjerë një rigjallërim të turizmit, edhe pse infrastruktura rrugore lë shumë për të dëshiruar. Vitin e fundit, numri i vizitorëve është rritur me 8 herë, krahasuar me vitin 2007. Flasim tani për ekonominë. Deputeti i Partisë Demokratike Edmond Spaho ka përgënjeshtruar sot qëndrimet e disa eksponentëve të Partisë Socialiste, sipas të cilëve ekonomia shqiptare po shfaq simptomat e krizës greke. Ndjekim. Deklaratat e përfaqësuesit të PS-s se gjoja ekonomia e Shqipërisë është në të njëjtën gjendje si Greqia, janë funde krye, trillime dhe nuk paraqesin realitetin e diskutimet bëra në komision. Fondi Monetar Ndërkombëtar në mënyrë eksplicite theksoi se Shqipëria edhe gjatë vitit 2010 vazhdon të jetë një nga shumë të paktat ekonomi e cila ka rritje ekonomike pozitive. Fondi Monetar Ndërkombëtar në takimin në Komisionin e Ekonomisë vlerësoi rritjen e eksporteve gjatë periudhës 6 mujore prej 74%, po ashtu vlerësoi rritjen e kredisë gjatë kësaj periudhe prej 6%,
rritjen e depozitave prej 12%, të cilat krijojnë një bazë të mirë për të realizuar objektivat e vitit 2010. Në lidhje me politikat e qeverisë për shkurtimin e deficitit buxhetor, Fondi Monetar Ndërkombëtar vlerësoi masat që po ndërmerr qeveria për shkurtimin e shpenzimeve administrative dhe operative, të cilat do të bëjnë të mundur që deficiti buxhetor në fund të vitit të rezultojë në nivelet prej 3.5% të prodhimit të brendshëm bruto. Në Tropoj u përurua ndërtimi i 3 urave Beli, një investim i forcave të Gjenios, që do të shtrihet edhe në qytete të tjera si në Dibër, Burrel, Lezhë, Sarand, Gjirokastër e të tjerë. Një shembull i qartë që flet për intensifikimin e marrëdhënieve të ushtrisë me komunitetin. Ndërsa ministri i mbrojtjes Imami, i cili ka qenë i pranishëm në ceremoninë e përurimit, të tha se ushtria shqiptare e tëra ndodhet në një proces reformimi, pjesë kryesore të cilit është krijimi i një ushtrie profesioniste tashmë si anëtare me të drejtat plota të NATO-s. Ministri i mbrojtjes Arbin Imami mori pjesë në përurimin e 3 urave Bejli, të ngritura në Tropoj nga forca gjenjerit të brigancës mbështetëse rajonale. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, Ministri Imami shoqëroi nga zëvendëshefi i shtabit përgjithshëm, general, si dhe drejtues dhe ushtarak të lartë të Ministrisë së Mbrojtjes dhe shtabit përgjithshëm. Imami e cilësoi këtë kontribut të forcave të armatosura si një ndihmë që i bëhet komunitetit. Sot ne po punojmë në Tropoj, ne sot po punojmë në Dibër, ne sot po punojmë në Burrel, kemi punuar në Lezhë, po punojmë në Tepelen, po punojmë në Sarand, po punojmë në Gjirokastër. Pra, kudo aty ku ka nevojë komunitetet dhe ku ne kemi mundësi. Më pas, Ministri Imami foli për marrëdhëniet e ngushta që ushtria jon ka me komunitetin, me publikun shqiptar, si dhe për kontributin që ajo ka dhënë në operacionet paqëruesëse në Irak, Bosnjë Hercegovinë, në Çad dhe vazhdon në Afganistan. Imami tha se së shpejti do të rritet niveli i operacioneve tona në Afganistan, ku forcat tona speciale do të dalin me një mision tepër të rëndësishëm luftimi atje. Kjo qeverisje luaj e fort, e bani këtë Shqipëri tonë, dikur të mbrapa metune me e quë në 27 vende më të përparume të globit të sonë të kësaj. Imazhi ushtrisë, forca ushtrisë, vlerësimi ushtrisë në qytetarët shqiptar, publikun shqiptar, ka ardhur duke e forcuar dhe do forcohet edhe më shumë. Është një detyrë e ushtrisë nga njëra anë dhe do të shërbejë lidhjeve më të fuqishme të ushtrisë me komunitetet, me qytetarin, nëpërmjet pikërisht kontributit në emergjencat, në fatkeqësitë. Dhe ushtria shqiptare e realizoi këtë në mënyrë të shkëlqyer në emergjencën e Shkodrës. Vetëm në komunën Margegaj, me forcat dhe mjetet gjenjere, janë ndërtuar rreth 55 km rrugëre dhe përmirësimi atyre ekzistuese, ku mbi 70% e këtyre punimeve konsistojnë në hapje rrugësh të reja. Mbrëm 15 minuta pas mesnatet, gjithë në qytetin e Tiranës, por dhe në disa qytetet të tjera të Shqipërisë së Mesme kemi përjetuar momente ankthi teksa toka u trondit nga një tërmet i fortë me magnitud 4.7 të shkallës Richter. Për fat mirë, tërmeti i cili e kishte epiqendrën në një fshat të Elbasanit nuk ka shkaktuar dëme materiale apo akoma dhe më keq dëme njerëz. Një tërmet i fuqishëm me magnitud 4.7 i shkallës së Richter ka tronditur pak pas mesnate gjithë Shqipërinë e Mesme. Sipas sismiologëve, tërmeti që ka zgjatur rreth 15 sekonda ishte 6 ball dhe kishte epiqendrën në fshatin Shëngjin të Elbasanit. Përpasoj, lëkundjet e tërmetit janë ndier të forta në Elbasan, Tiranë, Durrës e disa qytete të tjera. Në orën 00:15 minuta me orën lokale, rriti sismologjik ka regjistruar një tërmet me magnitudë 4.7 Richter në epiqendër dhe me intensitet 6 ball. Epiqendra e tërmetit ka qenë në fshatin Shëngjin të rrethit Elbasanit, rreth 24 km në juglindje të Tiranës. Ky tërmet është ndier shumë në qytetin e Tiranës, të Elbasanit, Durrësit, Peqinit dhe Cerrikut. Zona e Krapës, për ne njihet që është zonë sismike, ka pasur edhe 3 ngjarje në të kaluara në periudha të caktuara. Në vitin 86, në 15 mars, një tërmet me intensitet 5.1 Richter
Në vitin 89, më 17 mars përsëri me 20, po pra 5.1. Lëkundjet e tërmetit përveç panikut nuk kanë shënuar dëme materiale apo në njerëz. Sipas sismiologëve, dëme do të kishte nëse magnituda e këtij tërmeti do të ishte mbi 5 riter, që për shtatorit të vitit të shkuar në të gjithë vendin janë ndier disa tërmete të fuqishme. Reforma në shëndetësi pritet të çojë në mbylljen e 13 spitaleve në përrethe, të cilat do të funksionojnë më pas vetëm si qendra ditore kurimi për shkak të pamundësisë për të shërbyer në kohë dhe me cilësi qytetarëve. Në të gjithë vendin do të funksionojnë 13 spitale rajonale, të cilat sigurisht do të pajisen me personel të shumtë dhe tek këto do të investohet më tepër. 30 nga 43 spitalet e rretheve do të kthehen në spitale ditore, që do të thotë se ato do të japin shërbim ambulator dhe nuk do të shtrojnë më pacientët që kanë nevojë për ndjekje mjekësore të vazhdueshme. Kështu, në të gjithë vendin, vetëm 13 spitale do të kenë mundësi të ofrojnë shërbim me shtretër si pjesë e reformës në shëndetësi. Spitalet e qyteteve apo të distrikteve, si mund t'i quajmë, që nuk janë pak me rreth 30 spitale, e kanë humbur tashmë rolin për të cilën ato janë ngritur apo krijuar për shumë arsye. Pjesa më e madhe e tyre kanë një xhiro shtrati 2 deri në 6%, çka nuk e justifikon më mbajtjen hapur të tyre. Numri i specialistëve ndërto është shumë i kufizuar, shpesh ato janë fare pa specialist, çka do të thotë se ata nuk ofrojnë shërbim shëndetësor cilësor. Ato janë një kosto e madhe apo një barrë e madhe mbi sistemin shëndetësor. Për 13 spitalet që do të quhen rajonale, mendohet të përdoren godinat ekzistuese, por duke shtuar aparatura bashkohore dhe specialist të çdo fushe. Do kemi 13 spitale rajonale gjithsej, do synohet që spitali të jetë në qendër të qarkut, që ta bëjë të akseptueshëm apo të krijojë akses për të gjithë qarkun. Këto spitale rajonale natyrisht do jenë të pajisura me një infrastrukturë bashkohore dhe moderne diagnostikuese. Një pjesë e këtyre spitaleve rajonale duhet të bëhet në spitale universitare. Do shfrytëzohen të njëjtat infrastrukturën ndërtimore, ndërkohë që spitalet e distrikteve apo qyteteve që aktualisht kanë 80, 100, 120 shtretër, shumë numër të madh punonjësish, natyrisht do kthehen në qendra ditore apo në ato që ne quajmë day hospital apo spital ditor. 13 spitalet rajonale do të vendosen në qendrat e qarqeve. I vetmi qark me 2 spitale rajonale do të jetë Fjeri. Sipas specialistëve, rast spitalit në qendër të qarkut do të jetë funksional për pacientët, edhe spitali i Lushnjës, kjo për shkak të numrit të madh të popullsisë. Emisioni i njerëz të humbur mbrëm në klan ka sjell emocione të forta për shumë familje, por sidomos për një në veçanti, kur pas kërkimeve u gjet një vajzë 16 vjeçare nga Kuksi, e cila rezultonte e humbur që prej 3 muajsh. Megjithatë, këtë moment edhe disa të tjera të mbrëmjes kaluar i ndjekim edhe një herë tani. Emisioni njerëz të humbur edhe këtë të premte do të sillte shumë emocione dhe shpresa për rastet që u publikuan. Telefonata dhe të dhëna të shumta nuk do mungonin edhe pse koha në dispozicion do ishte më e shkurtër se herët e tjera. Rasti i parë për natën e mbrëmshme do t'i përkiste rubrikës tonë Ironi Fati. Bëhej fjalë për një nënë e cila kërkon të takojë djalin e saj, me të cilin ka shkëputur kontaktet që kur ai ka qenë vetëm 1 vjeç. Rezarta Tahiraj do vjonte më pasër edhe në emisionit, një vajzë 16 vjeçare nga Kuksi e cila rezulton e zhdukur për 100 ditësh. Informacionet të shumta për të vinë si brenda territorit shqiptar, ashtu edhe në Greqi. Fal kërkimeve të kryera edhe pas mesnatës, ecuria e verifikimeve mori drejtimin e duhur, duke arritur kështu kontaktin me vajzën në orët e para të mëngjesit të ditës së shtunë. Rada të kohë më rëjë në qark të dushtë. Qymrome, në të ndërën jënë dramatizume, nuk të po të më të për momentin, asë në gjahën asë në rezartë. E takove rezartën? Shumë tash. Je lumë të shumë. Nuk do mungonte dhe publikimi një rasti urgjent, i cili erdhi nga emisioni analog në Itali Kila Visto, që bënte fjalë për Agron Malokun, 49 vjeçarin nga Durrësi i cili jetonte me familjen e tij në Itali. Vazhdojnë kërkimet për rastin e Shpend Buçajt, ku informacionet na fokusojnë në territorin shqiptar fal dëshmive dhe informacioneve të dhëna nga persona të ndryshëm.
Bosnia-Hercegovina ka përkujtuar sot masakrën e Srebrenicës, genocidi më i rënd në Europë që pas luftës së dytë botërore. Në shenjë nderimi për viktimat, mira njerëz kanë nisur të përshkojnë në drejtim të kundërt rrugën 100 kilometra të gjatë, ku 15 vjet më parë mes 11 dhe 22 Korrikut nën komandën e generalit Ratko Mladic, trupat serbe masakruan më shumë se 8.000 burra dhe djem musliman. Në Srebrenicë kanë mbritur tashmë arkivolët e 775 viktimave, të cilët do të varrosen në memorialin Srebrenica Potoçari ditën e diel. 11 Korriku njihet zyrtarisht si përvjetori i kësaj masakre. Në Bosnjë janë të pranishëm edhe shumë zyrtarë të lartë. Vrasjet ndodhen pasi Kombet e Bashkuara e shpallën Srebrenicën në zonë të mbrojtur dhe bosnjakët vëshuan atje për të gjetur mbrojtje. Ndërsa Ministri i Brendshëm kosovar Bajram Rexhepi i ka kërkuar presidentit serb Boris Tadić të mos përzihet me punët e Kosovës. Ai hodhi poshtë deklaratat e Tadić se me dërgimin e njësive policore në veri të vendit po nxitet luftë. Došao naš ponos sa svojom družinom I ovo je običaj. Boris Tadić po kënaqej të premtëm në vendlindjen e babait të tij në Herceg-Novi të Malit të Zi. Ky muhabet ju prish kur mori vesh se Bajram Rexhepi ka premtuar të dërgojë njësitë speciale të policisë së Kosovës në veri të vendit. Vonë në mbrëmje, kabineti i tij në Beograd nxorri një deklaratë ku tha se ministri I brendshëm kosovar po kërcënon haptas me luftë. Bajram Rexhepi nuk është pishman për çfarë tha. Të shtunë nga shtëpia e tij në Suadol, I çoi selam Tadićit dhe I kërkoi që të mos përzihet në punët që si takojnë atij. Tadići në të kthyer kufit e vet, në të kthyer skenën politike të vetën, në të orientohet drejt perspektives evropiane. Ai thotë se shumë shpejt në veri të Kosovës do të dërgohet njësia për ndërhyrje të shpejtë OSU për të arrestuar kriminalet në këtë pjesë, këtë gjë Beogradi e cilëson si thirrje për luftë. Rexhepi mendon ndryshe. Sikur s'ne mund quhet kjo deklarata e Tadićit edhe përzierjen punë të mëranshme. Deklarimet e zyres së Tadićit dhe zyrtarëve të tjerë në Beograd e Kosovë nuk do ta zvrapsin Rexhepin. Absolut as nuk të rjekna si mas nevojës, nëse ka nevoj, me kërkesë policisë dhe ju leksit, po vendim unilateralu nuk marë. Ka një arsye pse Rexhepi në bashkëpunim me policinë e Kosovës dhe EULEX-in do të angazhojë njësitë elitet e policisë në veri. Këta që miren me krime, qoftë ekonomike ose të formave tjera, strukturat e ilegale të sigurisë, e din vetëm një gjuhë. Nuk fregon as nga policia e Kosovës, nuk fregon as nga policia ndërkombëtare. Vetmit ata pak frikson prej tyre janë njësitë speciale. Prezenca e RSU-s në veri, siç thotë Rexhepi, është para dhe hera tjera, por reagimi I Tadićit në këtë kohë vjen pas dështimeve të shumta të shtetit serb karshi Kosovës. Tani do të shohim zhvillimet kryesore ndërkombëtare të përmbledhura në një flesh informativ. Korea e Veriut është e gatshme të kthehet në bisedimet për programin bërthamor. Autoritetet u shprehën gjithashtu të kënaqura që deklarata e Këshillit të Sigurimit nuk fajsonte qeverinë mbi mbytyjen e anijes së Koresë Jugore. Kina, aleatja e vetme e Koresë së Veriut, u bëri thirrje fuqive të mëdha që të riktheshin në tryezën e bisedimeve për t'i dhënë kështu fund problemeve që nisën në muajin mars. Ka arritur në 102 numri viktimave nga shpërthimi kamikaz në fshatin Njekagund, zonë tribale në Pakistan. Të plagosurit janë 100, mes viktimave ka edhe gra dhe fëmijë. Kjo zonë njihet si bazë radikalëve islamike, po kështu edhe vend strehim për pjesëtarët e rrjetit terrorist Al-Qaeda. Kompania britanike British Petroleum ka ndërmarrë një tjetër iniciativë për të bllokuar derdhjen e naftës në det, që ka shkaktuar një katastrofë të vërtetë në gjirin e Meksikës. Kompania tha se do vendosë një tjetër kapak mbyllës në pusin e dëmtuar, e me këtë shpreson të ndalë rrjedhjen e naftës. Sipas autoriteteve amerikane, aktualisht derdhen në det 35 deri në 60.000 fuçi naftë në ditë. E kthehemi tani përsëri tek lajmet nga vendi. 2 të rinj kanë humbur jetën mbrëmjen e së premtes në fshatin Fish të Lezhës, në rrugën e vjetër që lidh këtë zonë me Vaun e Dejës. Legjioni, 27 vjeç dhe Ermir Kuka, 26 vjeç, kanë qenë duke udhëtuar me një motor ku si pasojë shpejtësisë së madhe 2 të rinjt kanë humbur drejtimin e mjetit dhe janë përplasur me një bordur, çka ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Megjithatë, ndihma e parë është dhënë shpejt nga banorët e zonës, por të 2 të rinjt nuk I kanë shpëtuar dot vdekjes pasi kishin marrë plagë të shumta në kokë.
Policia, e cila ka mbritur menjëherë në vend ngjarje, ka arritur në konkluzionin se 2 të rinj kanë qenë duke lëvizur me një shpejtësi tepër të madhe, ka çuar në humbjen e kontrollit të motorit nga ana e triut Ermir Kuka. Brenda 2 ditëve, 3 persona kanë humbur jetën në rrugët rurale të Lezhës, si pasojë e drejtimit të automjeteve nga ana e tyre me shpejtësi përtej normave të lejuara. Ndërkohë gjatë natës, 2 persona kanë gjetur vdekje në 2 aksidente, në Marikaj të Tiranës dhe në Korç, kurse sot në mesditë, si pasojë e një aksidenti në Fushkruj, një person vdiq dhe 2 të tjerë u lënduan në rënd. Po shohim tani edhe të tjera zhvillime nga vendi në një flesh të shkurtër lajmesh. Bie sërish në prangat e policisë ashtu quajturi superhajduti Markelian Cungu. I njohur me nofkën Çengeli, 13 vjeçari kishte vjedhur një automjet tip Benz në Sarand dhe policisi është dashur ta ndjek atë deri në lushnjë për t'i vënë prangat. 13 vjeçari ka arritur të shmangë të gjitha patrullave policore, ndërsa ndalimi i tij është bërë i mundur vetëm në qytetin e Lushnjës, në vendin e quajtur rreth rrotullimi i Savrës. Mësohet se gjatë përpjekjeve të Cungut për t'u shmangur patrullave policore, ai është përplasur me disa automjete të tjera të cilat kanë pësuar dëmtime të rënda. Një polic në doganën e Kakavijës është vënë në pranga nga shërbimi i kontrollit të brendshëm. Ai akuzohet për shpërdorim detyre pasi ka ndihmuar në kalimin e paligjshëm të kufirit. Afrim shena efektive policisë kufitare ka lejuar kalimin pa regjistruar në sistemin Teams të një çifti të rinj nga qyteti i Fierit, bashkë me një automjet me targa greke të verifikuar prej tij në pikën e kalimit kufitar me Greqinë. Sipas hetimeve, makina e klandestinëve drejtohej nga Ermal Sheroku, nga skrapari 29 vjeç, i cili u arrestua menjëherë pasi kishte marrë nga 3.000 euro për secili nga klandestinat. Rreth 60 motocikleta janë bllokuar në qarkun e Fierit për shkak të aksidenteve të shumta të ndodhura përgjatë javëve të fundit. Njësitë rajonale të policisë rrugore kanë shtrirë aksionin kryesisht në zona turistike, siç është ajo e Bregdetit të Semanit apo Darzezës, ku janë bllokuar rreth 50 motocikleta, ndërkohë në aksit e tjera që lidhin fshatrat me qytetin janë bllokuar mbi 20 mjete. Në 90 vjetori i krimit të bibliotekës kombëtare do të përkujtohet me një sër aktivitetesh. Ministri i Kulturës Xhaferaj thotë se përveç ristrukturimit të ambienteve ekzistuese, problem mbetet sidomos krimi i hapësirave të reja. Më 10 Korrik të vitit 1920 është themeluar biblioteka kombëtare, si institucioni i parë publik laik në vend. Në kuadër të 90 vjetorit të themelimit, biblioteka kombëtare ka shpallur 90 ditët në vijim, si ditë feste të mbushura me ngjarje dhe aktivitete, kushtuar letrave shqipe. Është disa fish historike për ne, kjo datë për vjetoret e bibliotekave quhen jo aq festat të punonjësve të bibliotekave, se sa festat të lexuesve. Ndërkohë, nga ana e tij, Ministri i Kulturës Ferdinand Xhaferaj theksoi se është koha të përmenden edhe problemet e bibliotekës 90 vjeçare shqiptare, pasi në këtë mënyrë, sipas tij, zgjidhjet do të jenë më të shpejta. Biblioteka kombëtare ka shkuar më tej. Ajo është sot pjesë krejtësisht e sistemuar në rrjetin evropian të bibliotekave dhe po kështu është pjesë integrale e kulturës digjitale botërore dhe europiane. Stafet e bibliotekës kombëtare, së bashku me drejtorinë e librit, janë duke punuar ngushtësisht që të konkretizojnë, të shkruajnë në ligj këtë premtim, këtë ide të hedhur nga kryeministri. Është problematika e hapësirave për librin dhe për lexuesin. Në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes dhe në mbështetjen e kryeministrit, që brenda këtij 6 mujori që sapo ka nisur, ne të zhvendosim fondet dhe të krijojmë të tjera hapësira. Gjatë 90 ditëve të përvjetorit, biblioteka kombëtare ka parashikuar organizimin e disa ekspozitave, duke nisur nga muaji gusht, simpoziume e konferenca si ajo për Marin Barletin, si dhe memorandume e botime të posaçme. Dhe së fundi, shkrimtarit dhe poetit Edi Rama sot i është dhënë lamtumira e fundit. Familjarët dhe miqtë e tij kanë nderuar me homazhe, të cilat u kryen në hollin e teatrit kombëtar. Edi Rama u nda nga jeta në moshën 64 vjeçare pas ditën e së premtes si shkak i problemeve të mëdha shëndetësore. Rama ishte një nga ata shkrimtar që do të mbahet mend si një njeri i cili nuk u pajtua asnjëherë me normat dhe barierat e regjimit komunist. Kjo ishte dhe arsyeja që e bëri të vuante disa vite në burgun e Spaçit. Ai u shkëput nga jeta publike
pas largimit nga drejtimi ish lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, por vazhdoi të botonte libra në prozë dhe poezi. Në vitin 2006, Edi Rama dekorohet nga presidenti i Republikës me titullin Mjeshtër i Madh. Në morinë e veprave të Moravës mund përmenden novela Hingëllimat e shiut apo vëllimi me tregime e papritura, ndërsa në romanet më të njohura janë E zhdukura, Burri së dashurës time apo E veçanta e një dashurie. Ngushëllime për familjen e shkrimtarit Morava dhe me këtë lajm ne kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj gjithë për vëmendjen. Ju kujtoj se këto lajme, shumë informacione të tjera dhe programet e Klanit mund t'i ndiqni edhe në internet në adresën tvklan.al. Bashkë do të shihemi sërish në edicionin e fundit informativ. Mirupafshim.